Prokurora Melullo vendosën sot nga autoritetet më të larta vendore dhe qendrore në lapidarin në Shkozet, në nder të rinjve dursak që u internuan në vitin 1943 në kampet naziste të përqendrimit. Në luftë kundër pushtuesve nazifashist, të rinjë dursak humbën dhe jetën, duke u përjetësuar në memorien kolektive si dëshmor të atdheut. Isuf Sheo, nën kryetari organizatës së veteranëve të Lançit, kujtoi disa prej tyre që dhanë jetën në lule të moshës. Nga 294 dëshmor, 130 ishin nga Durrësi. Të burgosur vetëm të ri 230 veta. Në kampin e të internuarve në Porto Romane, ku vuanin dënimin 1200 të burgosur. Mbetën dëshmor Sotir Noka, Dalip Tabaku, Aleksandra Goga, 14 vjeçari Met Hasa e shumë të tjerë. Për drejtorin e kulturës në bashki Ardian Gura, kontributi dhënë nga të rinjë dursak në ato vita, kur qyteti vuante në mbushtimin e huaj, është një mesazh për rinin e ditëve tonë. Po kujtojmë sot 80 vjetorin e internimit të rinjës dursake në kampet naziste, që ishte padyshim ngjarje më tronditëse në dhunën e okupatorëve. Ky vend ku sot ngrihet ky lapidar ishte një pikë grumbullimi për rinin dursake që u sulmuan në kampet e shfarosjes së nazizmit. Në plakën memorative në vërrezat e dëshmorëve të qytetit janë 43 emra të rinj që u vranë në kampet e Dakus, Mauthausen apo edhe Gjetk. Ata janë të rinj dursak që me sakrificën e tyre dhanë një mesazh të rëndësishëm atë të luftës për liri, duke sakrifikuar edhe jetën pasi atdheu është më i shtrenjtë. Sakrificat e këtyre të rive mbetën një mesazh i fuqishëm për gjithë brezat që duan Shqipërinë. 80 vite më parë, qindra të rinj dursak u grumbulluan në vendin ku është ngritur lapidari në Shkozet për të internuar drejt kampeve naziste. 43 prej tyre nuk arritën të riktheheshin atje, pasi humbën jetën në kampet e shfarosjes.